shumë afër doa dhe së Shën Valentinit dhe kemi doarër t'i pyesim qytetarët se e festojmë dhe qëfar dhurata shkanë bërë për Shën Valentin. Dhe të shohim reagimin e tyre për ngjajshmërinë tonë. Qa do të thotë 14 shkurti për juve? Shën Valentini. A e festane? Gjitha dit du shme pas Shën Valentin. A një akshë dosh mi thonë ditë qka të dosh rrituaj? Bashkëshorti ta me i kisha thonë që e du shumë. Mu su më ndreso kur gjë, as e di që është... Ka shmi... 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 Se mjetet e informimit i këqyri, po... A ti pse di? A kini gro? A? Po, mërë që... A kështë dosh mi thonë ditë qka të mështore? Të dua. A pishe që të rajta? Se dana? Jo, e duhe, po publikisht si thëm. Pse? Se i kom 70 vjet. Po veti këta trite, s'ki nevojë ne bleshme më na vit. Ditë e dashurisë. A e ki grunte? Po. A kështë dashtë mi thonë diçka me a shprej dashurin? Dashurin ja kom shprej kërë më kanë se ju tri edhe o petë ja shprehi. Dashuria nuk largohet dherë vdes njeri ju, e do të njajtë. A më so Shën Valentin, jo? Po? A rime. A keni mi bledi qka grus të ujë? Po, gjithësësi do t'i bledi qka. A kështë dash mi thonë di qka që tash? Mas por i roj shëndet, jetë lumë të në gjithësëka që do të mirë njetë. Di qka që a kështë shprej dashurin? Po, dashurin një shprej me vepra, zakonisht me sielit korekt, ndajsoj, së një shka më thonë tjetër. A ju kujtojt dhurata e parë që a keni bo? Po, dhurata parë më kujtojt. Dhurata parë është kur jemi fiju martu që të dhurata parë është. Atër kanë vazhdu zakonisht të ndjetës, ma në mundësive zakonisht. 14 shkurte, ditë e thjeshtë. A nuk simbolizan kur gjo? Ditën e dashuru me thojnë veç se di. A i dashuruar? Po. A të kujtohet dhurata e parë kur e ke bëtë dashuras? Ja, po. Ue. A kështë dash me a bo një dedikim? Jo, s'kam qafë me bu dedikim publikisht, ja thëm këtë privatsi. Sa? Qo shtoj kena. Po për ditën e të dashuroj me a bo dhurat që dedikim? Jo, veç farë të kone muaj. Kena dhurat alë tjera. 14 shkurti? Ditë e dashnis. Edhe ju kujtohet dhurata e parë që e keni bërë të dashurës? Jo. A kështë dash mi thonë diçka të dashurës? Të dua. Po? Data 14 shkurt dita e dashururve. Dita e dashuruarve. Dita e dashuruarve. Shën Valentin. A e feston? Kanë jarë bu, kanë jarë jo. Shën Valentinin, dita e dashuriz. Pse ndakon pilarke? Me shti e lje për para. E të kemi e të bëja imbi. Masini ju bineqe. Mas më që kuptoni se na qashtu ju thona. Mashallah, mashallah. Shumë gjoni, mëse një motra jo. Dishka shumë të njëta, më duke në binoke. Wow! A që na dule njëta? Po interesant. Wow! Sa të njëta? Jo, super. Super. A t'ja bëjë dhe një bitje? Munden sa për një gjani atë shumë. A jeni motra? Binoke. Atë njëtën gazetare, hajtë të përë, hajtë i që gojle. Binoke jena. Cila është një dhurat? Po një pokëshurin ma se dyat binoke, hajtë. Ka për pas ta? Qa është të diqka? Së të të, okej. A t'ja bëjë një bitje dhone? Hajtë e dyat nëse jeni. A për mshel sytë edhe në ndru më në menurën edhe a për gjenë cila t'ja bëjë një bitje? Vëbëm i mshel sytë më të një të dyat, shë që zdi.